Këto janë sëmundjet që kuron lëngu I shegës. Shega është një nga frutat që me lëngun e saj shëron disa lloj sëmundjesh. Është e njohur për vlerat ushqyese dhe shëruese. Prandaj, ju sugjerojmë të konsumoni rregullisht lëng shege, nëse keni probleme me shëndetin, por jo vetëm. Shumë studime kanë vërtetuar që bëhet fjalë për një nga lëngjet më shëruese në botë, për shkak të ndikimit të dobishëm në sistemin kardiovaskular, nervor dhe shtror. Përveç dobive për zemrën dhe enët e gjakut, përbërësit e shegës pengojnë rritjen e kancerit të gjirit, prostatës, zorrës së trash, leucemis dhe parandalojnë ndryshimet të cilat nxisin rritjen e tumorit. Shega është po ashtu e mbushur me vitamin C dhe konsiderohet mjekim I shkëlqyer kundër proceseve inflamatore, ndërsa është burim I shkëlqyer I vitaminës B5, kaliumit, fenoleve natyrale si dhe elagitaninet dhe flavonoidet. Për rritjen e imunitetit dhe parandalimin e çrregullimeve shëndetësore, ekspertët rekomandojnë konsumim ditor të 2.5 decilitrave lëng të shtrydhur shege. Acidet yndyrore që përmban lëngu I shegës reduktojnë ëndjet dhe dhimbjet e muskujve. Lëngu I shegës lufton infraktet dhe këto sëmundje: sëmundjet e stomakut, sëmundjet e zorve, dhimbjet e barkut, ëndjen e bajameve, acarimin e mishrave të dhëmbëve.